Familjarët e Erbenleshit, i dënuar që u vra në burgun e Peqinit 3 muaj më parë, refuzojnë të tërheqin trupin e tij me pretendimin se viktima nuk është i afërmi i tyre. Në këto kushte, prokuroria ka tentuar të identifikojë viktimën përmes gjurmëve të gishtave, proces i cili ka rezultuar i pamundur 3 muaj pas vdekjes. Tashmë prokuroria do të identifikojë viktimën duke krahasuar ADN-n me familjarët e tij. Pas identifikimit, në rast se familjarët ende refuzojnë varrimin, do të jepet leja bashkisë për ta kryer atë. Dyshohet se familjarët kanë refuzuar trupin nga frika e një hakmarrjeje të mundshme. Erbenleshi u vra në burgun e Peqinit në dhjetor të vitit 2023 nga Sokolmjacaj. Prokuroria dyshon se bëhet fjalë për një vrasje me pagesë, por ende nuk ka mundur të identifikojë porositësit. Deklaratat e Mjacajt para hetuesve deri tani kanë qenë kontradiktore dhe të paqarta. Erbenleshi vuante dënimin e përjetshëm në burgun e Peqinit për vrasjen dhe më pas djegjen e Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe në vitin 2012. Pas kësaj ngjarje, familja Leshi humbi 4 pjesëtar të saj, 2 xhaxhallar dhe 2 djem të xhaxhallarëve.